Me para gjykimet, si jënë prit, do me thonë, se kanë mirë prit njerëzit, tu e marë parasysh paka shumë edhe mentalitetin tonë, është ta qoftë edhe në Maqedoni, edhe këtu tek ne, që vajzat këndojnë bashkë me agjen, jo. Shtoja këtë kësaj edhe faktin që shumë të reja në mosh. Edhe pse të reja, do më thonë, kjo ka qenë 15 vjeqare, kurse Besiria, motra kësaj, dhe më thonë, 14, një vjetë kanë mes, dhe më thonë. Jënë kanë të reja mirë, po tash vajzat, dhe më thonë, me grime, sen, dhe më thonë, nuk po dokon, me ashtë vjetë po dokon, si kur ka 20 dikon. Edhe se kanë minut që janë atë moshë edhe, me gjithë se dhe tani lini dishimet e njërë, që tash të reja, dhe thonë, ta nuk e dhja mujten me... Mirë po, si fillim, dhe më thonë, një një vjetë, dy vjetë, dhe më thonë, kanë konë gjithë konë me mundë, dhe më thonë. Nuk i kam lënë vetë, me gjithë se kam ditë që këta kanë nevoj për një mbështetës, dhe më thonë. Mbështetje, sigurisht. Në gjithë moment, nëse këta e një në vetën në isiklet, ditë shka, unë jam ati edhe intervenoj dhe me marë mikrofonin e vazhdojon. Po, tash, dy vitet e para, dhe më thonë, kur i kam marë me vete, kanë knu, dhe më thonë, her pasere, nga pak, jo shumë, me tani edhe kanë parë e të mungu mund. Sigurisht, umësu, do me thonë, të pa gjithë dhe ditë. Nuk kam dosh në të aspekt, do me thonë, që ti marrë me veti dhe të shtilishoj, do me thonë, me një kohë kohë gjatë caktume, sebeb që këta përvoj shumë s'kanë pas, edhe tani mu i ke pak dosh, ma mu sigurisht. Në pas pak a di. Mirë po, do me thonë, i kam gjithë ato momentet, gjithësore, ka filimi, gjitha, ka mesi, pak ka funi, edhe do me thonë, kanë marrë edhe përvoj, edhe të njështë do me thonë, kanë dalë mirë. Qatë që kanë bëjë, kanë bëjë mirë. Mirë po tani me kalim një kohës, 3 vjetë, 4 vjetë, tash kanë rritë, dhe më thonë, edhe vetë. Edhe vetë me majtë asmen. Po, tash edhe vetë, nuk është problem, se në shkojme edhe bashke, edhe ndonë, dikon në vetë, na ikon ka vetë, nuk është problemo. Tash të më thonë, kanë rritë në atë fazën e, në atë aspektin profesional, dhe më dhe me zhvillu një darësëm, nuk është më problem. Sigurisht. Me dikën që e ki lidhje familjare? Po, normal që e ki një mbështetje, edhe që është dikush ka të mbron. Normal që ndosë ma të bashkë me agjen është ma letë, ma e qëjtë nina, a kur jonë vetë, dyqyshe marë kitë për gjithësin vetën. Edhe nina ma... Edhe stresosh, në shta ma shumë sigurit. Po, ma shumë stres, boj, dhe i në fundosë, më sonë. Dhe në fundos më sri kejtë stresë e si po kalonë. Stresh në bandë vete, dhe më thonë që këtë nuk e shprejhi. Po, nuk e shprejhi. Nuk e shprejhi, jo. Nuk mund është me më thonë që unë jam me stres, nuk e shprejhi. Amo jam, do me thonë se du, se cili dasmur tjeti knaqur, normalisht se për shembul edhe unë njëherë kisha bodasëm edhe kisha dashë me kalu mirë, normal. Normal, sigurisht. Mirë, nalimi pak të atmosfera, në zemë. Sa dalon atmosfera e dasmave Maqedoni me Kosovë?